Broma, çelim seancën për shqyrtimin administrativ të kërkesës ankimore numër 51 të depozituar në KQZ nga subjekti zgjedhor Koalicioni Bashk Fitoj. Objekt ankimi i kësaj kërkesë ankimore është kundërshtimi i vendimit të Komisionerit Shtetëror të zgjedhur numër 360 datë 15/4/2023. Po ashtu është objekt ankimi kundërshtimi i vendimit të Komisionerit numër 363 datë 15/4/2023, vendime këto që kanë të bëjnë me miratimin e fletëve të votimit për kandidatët për kryetar bashkinë, Bashkinë Tiranë dhe 60 bashkitë të tjera. Dhe pika 3 e kërkesës ankimore është frikëzimi këtyre vendimeve, duke vendosur ndryshimin e përmbajtjes së fletës votimit për kandidatët për kryetar të bashkisë në 61 bashki të vendit për zgjedhjet për organet e qeverisjes vendore, duke hequr logon e partive dhe ose të koalicioneve nga përmbajtja e fletës votimit për kandidatët për kryetar bashkie. Ka vendosur që kjo kërkesë ankimore të kaloj për shqyrtim sot, pasi i plotësonte elementet e formës dhe të përmbajtjes, të pranishëm në shqyrtimin e kësaj kërkesë ankimore është përfaqësuesi i koalicionit Bashk Fitoj, Franci Nuri, prezent, dhe përfaqësuesi i palës interesuar Partia Demokratike e Shqipërisë, Indrit Sefa, prezent. Po ashtu i pranishëm është dhe përfaqësuesi i KQZ-së, sekretari i përgjithshëm, zoti Ylli Merkaj. Ka një kërkesë paraprake nga palët? Atëherë, zoti Nuri, me shkurtimisht për mbajtjen e ankimit dhe çfarë kërkoni nga kasë? Po, faleminderit i nderuar. Shumë shkurt, ne nëpërmjet këtij ankimi kemi kundërshtuar vendimin 360 dhe 363 të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, Komisioneri Shtetëror të Zgjedhjeve. Nëpërmjet këtyre vendimeve, Komisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve ka miratuar përmbajtjen e fletës votimit për kryetar bashkie Tiranë për zgjedhjet vendore të 14 majit. Gjithashtu, me vendimin e dytë të atakuar, numrin 363, Komisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve ka miratuar përmbajtjen e fletës votimit për kandidatët në 60 bashkitë të tjera. Pse e kundërshtojmë ne? Ne e kundërshtojmë sepse gjykojmë se logot e partive dhe të koalicioneve janë tashmë prezente në faqen në fletën numër 2 të votimit, që është fleta ku janë lista shumë emërore të kandidatëve të propozuar nga subjektet dhe koalicionet, dhe gjykojmë se kjo mund të sjellë konfundim në ditën e zgjedhjeve, përderisa kandidatët për kryetar bashkie në radhë të parë prezantojnë veten e tyre, pavarësisht ata kanë atë që quhet endorsement, pra mbështetjen nga partia apo nga subjekti, ne gjykojmë se emri i kandidatit është më i rëndësishëm për kryetar bashkie për zgjedhësit dhe ai duhet dalë në pa. Pa u zgjatur, duke ne marrim shkas gjithashtu të ndëruar edhe nga praktika e viteve të shkuara të ndjekur nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ku ka miratuar modele flet votimi pa logo, thjesht me emër, numër rendor, të tilla si këto për shembull viti 2015 apo 2019. Dhe nëse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve këto i ka miratuar në ato vite dhe këto kanë qënë të liqme për periudën, nuk besojmë se ka në një shkeli ligjore në që ose këto hiqen dhe nuk përshien logot pra të subjekteve, nuk besojmë se ka në shkeli ligjore në që ose do të hiqen dhe nuk do të përshien asë kësa e rade. Faleminderit. Faleminderit, zotin Nuri. Fjalla për profesus në palës interesuar, zotin Sefa, që që në trimi keni lidi me të kërkesë? Unë mendoj që ky ankim duhet rrezohet si propozuar ligj dhe normalisht zoti Nuri pretendoi që ka praktikat vitit 2015, mund marrë edhe praktikat vitit 2007-2003, po kemi edhe praktikë vitit 2022 në të cilën me ndryshimet e reja të kodit zgjedhor dhe komisioneri me detyrën e ri ka propozuar një format fletë votimi për kandidatët për kryetar bashkie, të cilët kanë dhe logon, dhe kjo fletë votimi nuk është kundërshtuar nga asnjë nga subjektet, dhe ka qenë në fuqi dhe është përdorur gjatë zgjedhjeve të pjesëme vendore të vitit 2022. Gjithashtu edhe në 98 thotë që në fletën e votimit do të jetë patjetër dhe sigla e subjektit. Për sa kohë që kandidatët janë përfaqësuar nga subjekti zgjedhor dhe nuk janë kandidatë të cilët janë të propozuar nga 1%
e zgjedhjeve, por janë të mbështetur nga subjekti zgjedhor. Atëherë unë besoj që edhe për identifikimin e tyre do të ishte nevojshme edhe paraqitja e partisë e cila i ka propozuar këtë kandidat për të për kryetar bashkie. Për sa kohë këta kandidat mbënin edhe fushatën zgjedhore të mbështetur nga subjekti zgjedhor që i ka mbështetur, atëherë mendoj që pasja e simbolit dhe logos në fletën e votimit është e detyrueshme. Siç e citova më parë, është vendimi i kolegit i cili e përcakton që logo në fletën e votimit është një aspekt i detyrueshëm nga ligji. Unë në vrazhdon edhe të diskutimet më parshme të ankimit të diskutuar dhe qëndrimit të mbajtur dhe nga palët, po bëj edhe një kërkim të ri, ku mendoj që përbri emrit të partisë të fletës që ka propozuar komisioneri që është subjekti zgjedhor, vendosë edhe emri kryetarit të subjektit zgjedhor. Në rastin konkret, nëse ky informacion nuk do të ishte shumë i komplikuar dhe do të krijonte paqartësitë e zgjedhjes, atëherë është në pra që ta kuptojmë kërkesën, ju kërkoni që këtu në krat vendoset dhe emri i kryetarit të partisë apo poshtë i... ku është subjekti? Në krat subjektit. Po, Lëvizja Bashkë rinë qorë. Po, adresën se lisë dhe... Po, mirë do ishe dhe ato. Numri telefonit. Në rastin tonë kemi pak probleme se kemi këtë punën e Selis, po, mirë do ishe dhe ato. Ju e keni ndryshuar Selin, zoti Sefa? Në rrethanat kemi komunikuar me KQZ një adresë të re ku mund të. Po, KQZ-ja vazhdoni të çon atje. Po, mirë, ne dorëzoni këtu që ta kemi për provë. Kanë pyetje me kolegët? Për zotin Nurin desha të bëja një pyetje. Ju thatë që informacioni që jep sigla është informacion që tregon mbështetjen që partia i jep kandidatit, mos gaboj, ose kjo është. Ky informacion është i marrë nga fleta e votimit, të kuptohemi, i marrë nga fleta e votimit, është i dobishëm për zgjedhësit, është i dëmshëm për zgjedhësit, apo zgjedhësit janë indiferent, nuk e konsiderojnë atë, në vlerësimin tuaj. Nuk do të thosha që është i dëmshëm, ose është indiferent, apo është, nuk do të shprehesha në asnjë nga këto cilësime, në gjykimin tim mund të sjell konfundim për zgjedhësit, duke qenë se këto janë zgjedhje vendore, lokale, dhe nuk janë zgjedhje për subjektet politike. Për mendimin tim personal, nuk jam më pak dakord që dhe posterat apo dhe banerat e subjekteve politike të identifikohen me kryetarin e partisë, për shembull. Gjithmonë pa lidhje me këtë ankim, sepse janë kandidatët që për kryetar bashkie dhe qytetarët duhet njohin radhë par kandidatët, duhet të identifikohen në gjykimin tim kandidatët për kryetar bashkie, gjithmonë nëse po flasim për fletën e votimit për kandidatët. Prandaj në gjykimin tim aspekti i partisë, i koalicionit apo i logos që e mbështet atë kandidat duhet të jetë sekondar në këtë fletë votimi. Aq më tepër që kemi fletë votimi numër 2 ku aty ato janë të përfshira me emër, me logo dhe me tani të gjithë koalicionet dhe me emër gjithsesi. Kështu që gjykoj se nuk ka vend se ti kemi të dyja sepse nuk do kuptohet qartë në zgjedhësi se ku është kandidati dhe ku është partia. Mund të jetë tendenca që zgjedhësit do votojnë do të shkojnë për të votuar subjektin, për shembull. Ndërsa mund të jetë prirur për të zgjedhur kandidatin më tepër se sa subjektin. Pra mos të ndikohen nga subjekti për të zgjedhur kandidatin. Prezenca e logos e siglës mund t'i çojë zgjedhësit drejt një orientimi, votimi proporcional, jo votimi majoritar. Po, dhe ashtu mund të marrim ose një farë orientimi ose keq orientimi, ose jo. Faleminderit, një pyetje tjetër? Zoti Merga, ju që qëndrimi keni si KQZ lidhje me këtë kërkes të koalicionit bashkëfitoj? Ne mendojmë se kërkesa është e pamështetur në ligjë. Konfiguracioni i fletës votimi që ka miratuar komisioneri, në duke të është më i qartë, i referuar dhe në 67 kodit të zgjedhor, që subjektet ose kandidatët kryetarë bashkie janë mbështetur nga subjektet zgjedhore dhe si tip dhe të identifikohet edhe subjektin. Fletë votimit me identifikimin subjekt është më i qartë për zgjedhësin, mendoj. Duke qenë se mbështetet nga një parti politike. Për kandidatin që propozojnë nga zgjedhësit, është pa logo.
Faleminderit, po, zotë Rusmali. Qëse teza e kolegut Nuri më duk mjaft interesante, po kolegi zgjedhor në vendimin e vetë famshëm, i ka kërku një trupe si puna e kasit, që kur jep gjykime për fletën e votimit, nuk mund t'i vendosë gjykimet në baza subjektive. Do t'i ketë provuar ato. Në raport me siglën prezente në fletën e votimit për kandidatët për kryetar bashkije. Kemi mundësi neve të qëmtojmë në një provë që sigla mund t'i qojë ata drejt votimi proporcional që është i ndryshëm nga votimi që po krye në zgjedhjet e mëparshme, në indikacion, në një gjë, në një sondazh, në një exit poll që tregon që të na jap mundësinë që të dalim në këtë konkluzion mbi bazat sigurta. Si që si kundur e althash dhe më përpara, në vlerësimin tim mund të sjellë konfundim për shkak se kemi dy fleta votimi dhe logo apo emblema, simboli koalicionit është i përfshirë të këtë dy fletët e votimit. Dhe nëse nuk dallohet qartë fleta votimit për kandidatët nga fleta votimit proporcional, mund të jetë ekziston risku e asaj që ju thatë që votuesi të jetë i prirur më tepër për të votuar partinë pavarësisht cilin kandidat ka nxjerrë partia. Dhe pa bërë ai zgjedhjen reale që do, si zgjedhje që do. Por jo, nuk kam dispozicion që t'jo vendos. Faleminderit, nëse nuk ka pyetje të tjera, ftoj palët për konfuzionin. Po, vetëm një pyetje ndërror se ndërpreva për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. A mund të na vëri Komisioni Qendror të Zgjedhjeve praktikën apo të na shpjegojë pse në zgjedhjet e kaluara nuk është vendosur logoja se do gjykoj se do ishte mirë në interesin e gjithëve. Unë nuk kam asistuar në vitet e shkuara, domethënë në pjesën e proceseve vizitore, do të kisha ose jo dëshirë gjithë atë. Është diskutuar, është diskutuar, ka pas. Dhe edhe një pyetje të dytë po për komisionerin, për profesorin e komisionerit qendror të zgjedhjeve këtu, në lidhje me ndryshimet dhe amendimet ligjore. Kolegu Sefa përmendi se ka patur ndryshime në vitin 2020, mos gaboj. Ai kanë prekur këto amendime, këto ndryshime pikërisht këtë pjesë dhe e kanë bërë pra të detyrueshme, le të themi që logoja të jetë prezente. Faleminderit. Në zgjedhjet e kaluara për që se do marrin zgjedhjet 5-6 marsin 2022, që u votua për kryetar bashkije në 6 njësitë zgjedhore, është vendosur logoa, emri i partisë dhe siglat shkrinjat në historit të partisë. Ka pas debat? Ka pas debat, është lënë, është të mendë, është... Nuk mundet... Po më dojë që ka qenë... Ka qenë një zgjedhje shumë e mirë dhe ka rezultuar shumë e suksesshme. Pasi fleta është, ka qenë ja 2-3 kandidatë, fleta është A4 dhe është kuadrate. Dhe konfigurimi i fletës votimit është duke qartësisht dhe është më e qartë, është kundërt ajo që thotë palankuese, që konfondon në zgjedhjet, është shumë e qartë, po të ketë logon e partisë. Jo, pyetja ime, ndjes, pyetja ime ishte dhe për ato zgjedhje, kur unë sola si shëmbuj që nuk ka qënë prezente logoja, pra 2019, po themi, mos shkojmë deri të 2015, mbi bazë ligjore apo praktike, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vepruar. Kjo ishte thelbi pyetjes time. Pyetës parë. Të zgjedhjet e kaluara, 2019, ka pas vetëm emrin e partisë dhe shkruajtjen historike, ose emrin e koalicionit. Po është emrit kandidatit, më ngonë dhe sigla, tjetë kanë qenë prezente. Në zgjedhje të tjera, u bendua të kasë. Po mbi që bazë, ligjore. Debati, arsyetimi ka qenë se identifikohet më mirë kandidati për kryetar bashkie. Për ta qartësuar, zoti Merga, është diskrecion e komisionerit, a i vendos logot apo jo? Komisionit ka qenë debat. Ose komisionit. Debati ka rënë në një konsensus. Dhe është menduar që është më mirë, se duket më qartësisht, identifikohet më qartë emri kandidatit duke pasur dhe logon për BRI. Konsiderata, po themi, materiale, financiare, si quhen, ka pas në atë kohë? Ta heqim siglën se na kushton më shumë, për shembull?
Nuk e dish një shifre pa përfitshme që nuk besoj që ndikon në shumë. Po në lidhe me pyetjen e dytë ju lutem që në lidhje me amendimet ligjore të Kodit Zgjedhor të vitit 2020, meqense kolegu Sefa e përmendi, ai ceki këto ndryshime në gjykimin tuaj detyrimin për përfshirjen e logos apo jo? Un kam një pyetje për përfaqësuesin e komisionerit për zotin Merkaj. Në opinionin tuaj ose të komisionerit, të dy variantet e fletës votimit i kënaqin apo i plotësojnë kërkesat apo specifikimet që ligji jep për fletën e votimit apo një nga variantet mund të jetë edhe në kundërshtim me ligjin, dhe nëse po me cilën dispozit. Mendoj që i plotësojnë të gjitha kërkesat e ligjit dhe nenit 98.3 të kodit të zgjedhor dhe nenit 67 pasi edhe kandidatët që janë kandidatë që propozojnë për kryetar bashkie janë subjekt të zgjedhore. Mbështet edhe nga një parti politike, kodi nuk e ka të ndaluar që të ketë ciklën e partisë ose subjektit të zgjedhor që mbështet të kandidatë, identifikohet me qartë në arsyetimin dhe mendimin e komisionerit, që është menduar, është me qartë dhe nuk konfrontohet me zgjedhësit bile, është më qartësohet më kollaj, zgjedhësit orientohet më kollaj të në votimit. Pra kodi nuk e ndalon, por asë nuk e detyron, po themi që tjetë sigla. Faleminderit. Dakord, që përse s'ka pyetje tjera, zotin Nuri është radhe juaj për konkluzionet përfundimtare, pra që kërkoni përfundimisht nga kasë, pastaj radhën e nga zoti Sef. Po, i nderuar, faleminderit. Marr shkas edhe nga pyetjet për të sjelluar me 2 sekonda argumentin pse jo të ekonomisë dhe të aspektit ekologjik pse jo. Heqja e logove nga fleta votimit, nga printimi, do të kursente pse jo para, po dhe do të ishte më mirë për ekologjinë, se të hiqeshin gjithë logo me ngjyra, dihet që ngjyrat kanë impact ekologjik, e di që në Shqipëri nuk merret njëri shumë me këto gjëra, po pse jo, të fillojmë dhe tani, sa më thjesht ishte fletë votimin, në gjykimin tonë do të ishte në të mirë të gjithëve. Do të mund të kushtonte edhe më pak buxhetit të KSZ-s dhe buxhetit të shtetit në përgjithësi. Nisur nga kjo dhe nga argumentat e tjerë që vonë paraqita, kërkoj pranimin e kërkesës sipas objektit. Faleminderit. Po, fjala për ju, zoti Sefa. Në lidhje me ankimin dhe në lidhje me kërkesën tuaj. Gëzimin e ankimit të palës, kërkuese, dhe po e i dorë nga kërkesa ime për pasurimin nga që mund të në rëndojnë buxhetin e KQZ-s edhe shtimi këture fjallë. Shumë mirë, faleminderit, zoti Merga, ju. Kërkojmë lëzimin e kërkesës e koalicionit bashkëtojmë, lërinë në fuqin të janimit komisionit shëtërorë lëzimin e komisionit. Dakord, faleminderit, atëherë kasë do të rrhiqet për vendim, besoj për 15 minuta shpallit vendimit.